Ju përshëndesim të gjithëve, jemi larguar vetëm për pak minuta nga studio jonë qendrore në qytetin e Vlorës, nga ku kemi transmituar që në orët e para të mëngjesit të sotëm zhvillimet më të fundit që vijnë lidhur me zgjedhjet e përgjithshme që po zhvillohen pikërisht këtë 28 qershor. Po mos ta dinit që sot është 28 qershori, vështirë ta besonit që në këtë atmosferë të mrekullueshme që mbi zotron këtu po zhvillohen zgjedhjet e përgjithshme. Menjëherë pasi shiu pushoi, të gjithë qytetarët që kryen detyrimin e tyre qytetar, pra hodhën votën e tyre në këto zgjedhje kaq të rëndësishme për vendin, tani siç e shihni janë drejtuar plazhit. Në kontaktet që ne patëm me ta, ata na treguan se pasi kanë votuar janë drejtuar plazhit, ndërkohë që ka gjithashtu edhe një fluks njerëzish që kanë ardhur dhe nga qytetet e tjera, të cilët përfitojnë nga koha e mirë për t'u drejtuar detit. Është shumë e rëndësishme që sot Shqipëria ndodhet në një ditë normale, në një weekend të zakonshëm, madje tepër turistik për qytetin e Vlorës. Ne edhe shumë pak durim këtu, pasi do na duhet që t'i kthehemi punës tonë për të sjellë intervistat më të fundit, lajmet më të fundit dhe zhvillimet që vijnë nga qargu i Vlorës. Si u duket atmosfera sot në qytet? Po tani keni ardhur në plazh, si është? Mirë, po qetësi normalisht. Si ditë e diel duhet kishte më shumë njerëz, por gjithsesi mirë, në përgjithësi mirë. Juve keni ardhur këtu në plazhin e Vlorës për të pushuar, po unë konstatova që edhe keni votuar, sot siç na thatë ju. Na tregoni diçka më shumë. Gjë e parë që bëra që në mëngjes vajta votova. Edhe në basa staj që kështë që pushoj shiu, të bëjmë edhe plazhin. Unë kam marrë nga Amerika, nga New Yorku. Për sa vitesh që tonë? Për e 10 vitesh. Votuat sot? Ja, akoma. Nuk e din që pëse dëshkoj me uva në një moment të dytë. Kartën e identitetit e keni bërë? Ja, kam pasaportë.